Tash këto kanë nis këto fushata këto, jo e kanë pa kës përdorimin as të madh se vazhdimisht përpiqen me bë me presidentin rrugove etj etj, është e pështirë, e gërditshme. Kret kjo çfarë ndodh etj etj. Në kohën kur kanë shkel me dy komb, kanë shkel krejt trashëgiminë politike të Ibrahim Rrugoves me tashmë me përdor për zgjedhje etj etj. Në kryt të kësaj që ishte LDK, e kanë vënë njërin që ka qenë kundër LDK-s. Kurc ka qenë LDK. Ka disa që më thonë, po do të me njërë të tri e tjerë, po mërë, se LDK-ja, sa ka qenë marë, bota marë, gjithmonë ka ndërmarë, gjithmonë aso politika se ka zhvillu, aso politika që vazhdimisht ka fresku, ka sjellë, njerëz të rije tjerë e tjerë, por njerëz cilët janë rritë me frymën LDK. Me frymën LDK. LDK-ja ka qenë partia edhe jo veç me mabe, po ajo që edhe me presidentin Rrugova i ka vu bazat e shtetit në ndërtimin e projektin shtetënore tjerë e tjerë, por partia edhe nacionale edhe demokratikë. Dhe, kur ti e shkel krejt ka trashegimi të saj LDK-ja, trashegimi rrugovjane, që kam qëtë pralla sot me rrugove? Kur nga LDK-ja ka med vesh vullë. Vesh vullë, vesh kur dohet aspekti formal, zyrtar, që dohet me u registru, e kanë bo. Për nëryshe, LDK-n e kanë mshel me qëllës. E kanë bytë. Për ndërtu, një farë ngrehine, një farë, jo, rrugë e re, jo njana, jo tjetra, etjere, etjere. Ashtë spastru LDK-ja nga krejt rrugovjan. Shfarë LDK-ja më pletaj. Njerëzit nuk matën, politika s'matët me mosh. Politika matët me aftësi. Absolutisht matët me aftësi. Njerëz t'aftë që mund të kryjnë punë, etjere, etjere. Por me ndërmarve prime me spastru LDK-n që lëmshëm për krejt njerëzve, shtylla. Dhe më thonë të qëllimshem po e mbyllat parti edhe në fakt kësho ka ndodhë. Unë mandej, hajde po e zëmë se edhe këto po e lojmë në një anë. Qka po përreqet para publikut? A ka në i kauzë? Jo veqe përkanë me buri, me politikat burimore të dëkës. Po, qëfar do të qoftë një kauz? A gjeni, a ka një? Ka një ide që ka me bo për këtë vend? Zmon programet me 80 kauza, 100 kauza. Se cila parti politike që ka një leadership të mërfil. E ban një paracitje, i ka 3-4 qështje e madhore. Edhe me ato, si të themi, me ta mushmenën që e ka për një me. Këta bojnë veç pazarë. Politika në Kosovë është pazarë. Pazarë. Kush qysh me i marë do vota, duke shkelin mbi krejt vlerat, pas pare si jepin pëse shkelin mbi krejt vlerat, shkyrë radikalizmi kënë, nuk do të bohej, kur në Kosovë, islamike, tjera, tjera, në rëzishe shumë të mëdha për këtë vend, pa mbyllin e syve nga ona politikës, ose edhe pa ndërveprimin politikë. Dhe, nëse po shihni dikush një ide se qëfar po dojnë me bo për këtë vend, nështë ta unë nuk pësha, por është dhimbje për mu, kja që ka ndodhë dhe që ka po ndodhë me LDK-n është dhimbje. Nuk është as kritik, as urrejti, as sepse s'kam lidhje me këto. Po është dhimbje, sepse është pasori, LDK-ja ka qenë pasori kontare. Dhe me degradu, devalvu, deri në këtë shkallë është e palejushme. Se cili edhe e përcaktun datën 6 muaj për para, nuk është se kanë bëhë diçka ma shumë. Edhe deri tani, por tashma gjithë shka është në funksion të plotë, veç të fushatës, nga se cili edhe nga pushteti edhe nga
ajo opozitë qoftë edhe krejt formale etjere tjere, edhe mene që nuk është që ka mendojnë ndaj ndryshim të e për i madhë në skenën politike, nëse vazhdojnë kështu, e me sa përshijet është fështirë me bo ndaj ndryshim shumë të madhë, kështu që kanë me bo vesh pazare, herë të më shefta, herë që shto, herë të akuzun janë e tjetërin, herë të thonë jo, e keni fështirë me mhek, jo, e keni let me më bo diçka, jo njona, jo tjetra, tullta, vesh për këtë shtetë, të shohim a ka ndo një parti që ka një ide të mirë fillë për këtë vend, që ka dojmë me bo me këtë vend, edhe me këtë popu, ka dojmë me drejtu, me orientu, uroj që të ketë.